Protesta e 18 shkurtit ka mbledhur kryesinë e Partisë Demokratike në Shkodër. Kryetari i Partisë Demokratike Ramiz Shobaj gjatë fjalës së tij para mediave ka ftuar të gjithë shkodranët që të jenë pjesë e protestës së madhe të 18 shkurtit, por nga ana tjetër ka njoftuar të gjithë qytetarët e Shkodrës se ky qytet protesta do t'i nisë më herët. Bëhet fjalë për vizitën e kryetarit të Partisë Demokratike të Shqipërisë, Lulzim Basha, i cili do të jetë në Shkodër me 15 shkurt. Vetëm marrim 4 ditë të funit. Ne do na mjaftonte, jo vetëm si demokrat, po si shqiptar, do na mjaftonte të ngrihemi dhe të i kërkojmë, të kërkojmë kësaj qeverie, të kërkojmë kryeministit Rama që të largohet një orë më parë si një person që jo nuk është më garant i jetëve dhe i pasurisë tonë, por nuk është garant edhe i detyra minimale kushtetuese që i ngarkon kushtetuta ti si kryeministër dhe qeverisë që ja i drejton. A mundet ne tani të lam në dorë fatin e zgjidhjes të ardhshme dhe kur thëm fatin e zgjidhjes të ardhshme, fatin e gjithë shqiptarëve edhe për 4 vjet të tjera në dorë të këtij personit, në dorë kësaj qeverie, ose më sakt të dyshes, Rama Meta, një lloj janë, pavarësisht ato grinjet në sipërfaqe, në publik, ata së bashku janë, të gjitha bashkë kanë bënë. Edhe në qofë se akoma po vazhdojnë që të rritë zbashku, rrinë vetëm e vetëm për hirë të interesave të tyre edhe aferat të tyre të pista. E me datën 18 është protesta fuqishme në Tiranë. Fillon protesta fuqishme në Tiranë, por unë them, ne si Parti Demokratike e Shkodrës, të shfrytëzojmë rastin e t'ja fillojmë që me datën 15. Pse me datën 15? Me datën 15 kemi në Shkodër, kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare, Lulzim Basha. Do i bëj thirrje Shkodrës dhe nëpërmjet Shkodrës gjithë Shqipërisë që të marrë pjesë në protestën e 18 shkurtit. Çobaj deklaroi se kësaj qeverie po i vjen fundi dhe protesta do të jenë masive në gjithë vendin, duke nisur që nga 15 shkurti, kur në Shkodër do të vijë Basha për të vijuar më pas në protestën e madhe të 18 shkurtit, ku demokratët dhe gjithë shqiptarët do të protestojnë kundër kësaj qeverie të kapur nga krimi.